Po nuk po di bre sa të shtirë. Po çfarë i shkon në bunari mytën. Allah ku je, djali jem, o Allah ku je bre. O ishalla bre nuk të kanë marrë bre. Këta kanë mytë vra, kur ju kanë harxhit. I pa dy buma, tri, po, për fat keq i la te shpia, nonë tha që të lemi. Po, djali jem, qa, apet lufta. E, e, rumi, rumi. Edhe kish pas fish, edhe dhe fishek i kish pas, edhe ata i la, veç atë rrethin me pletë edhe me përshkapat e lesë shkaj, të kish pas bumet, ja kish gjo në tubë. Po nuk po di bre sa të shtirë. Shtirë që e ka rrëka i plemë e ka mytë. Gjatë kësaj periude ti ke qenë në shtëpi? Në shtëpi të krejt të nguat ngjarje. Edhe kur ka kërsit shumë në Kijev, si edhe qeremidet që ishin hava, pe granata a që atë e kishin pas vra djalin, e kishin pas vra, e kanë prit dhe i ka dalë shpirti, kur nuk ka qitë kë, s'ka pas mo shpirt, ata e një e kanë marrë e kanë ngri zhag, nëpër tokë, e kanë gju në bunar. Të natën ai ka nejtë me kry në bunar. E ne na erdhën ushtria na thanë se ishalla pështu. Po çfarë pështoni? Kush pështon pej disa mirë? Nejse na ardhë, ish liru Kijeva, asnjë s'ishin metë, ishin shku krejt përpjetë se ata kojshitë i kanë po të ikë të inkat. Gjatë gjithë natës nuk ka ardhë mendore. Ja, s'ka ardhë gjithë natën. Si ka qenë ajo natë për ty me qenë se nuk e ke ditë? Aja natë ka... Ku është mendore, apo kthehet? Jo, më një kom ha, burri tem, më ka një smut për i fryme. A shë, gjemë, tha haj. Allah, na ka ardhë, thash, një lajm i keq. Po shka bre halë, se më trani, thash. Vallahi fëmija, thash, qikat po kajnë, thash, djali u shku, thash, te ushtarët. I ka po këtë të kajtë, thash, edhe sa mentori kërkon. Jo, bre, thash, Allahi. Unë thash për mu, unë kam nejtë të natën unë me prit. Po çfarë i shkon në bunari mytën. I vranë. Ti ke prit gjithë natën? Të natën kom nejtë, kom nejtë unë që shte të pritë të bo, Allah ku je, djali jem, o Allah ku je, bre. O ishalla, bre, nuk të kanë marrë, bre. Qato e di si e kanë mytë edhe e kanë, si ja kanë marrë kufomën me ja hup. Pushka matrelezin ja kishin marrë, e atë zinxhirin se o me plot fishek, ja kishin lja, në tokë ja kishin shta. Ato s'e kanë marrë, djalin nuk ma kanë marrë, e kanë gjetë n'bunar, unë e thash, u çova n'sabah dola në 5 ora, të këshyrë, vë zëtë, isha mos pisha kun i plagosë se këgja lagë një ora Kijeva. Isha mos të to zhaga, pali zoti e din, nashta ka shpirtin. Dhe ju ktheva mosha burrë ushtri. Vaj mos u mërzit në vaj, mos u mërzit në vaj. Ro qa bo pra me qa djalë për ju thamë shëk me ti dha. Më kapshin për qafe kajshin, tha, o vallahi, tha. A e kishin pas nxjerrë pej bunari, kishin pas ro të dyrë të burrit. Kishin marrë traktor një kerr dhe kishin djanë. E kishin djanë që atë të dyrë të burrit, hiq në bërë se kanë shti. Se ka thonë, tani burri fill diq, për me zhyti. Edhe i diq. Si lipi më i mërë veti. Po edhe Allahu se. Tani bona me dy dekon. Plus nusja shkoj me tri.